Përshëndetje. Tema e mësimit sot në matematikë është shumëzimi I numrave treshifrorë me 10 dhe 100. Ku I hasim numrat treshifrorë në shumëzimin e tyre me 10 dhe 100? Patjetër, te monedhat shqiptare, është përdorimi më I shpeshtë. Kujtojmë monedhat shqiptare 10 lekshe, 100 lekshe, 20 lekshe, 50 lekshe. Si e përdorim shumëzimin? 2 monedha 10 lekshe, 2 shumëzim 10, 20 lek. 6 monedha 100 lekshe, ose 5 monedha 100 lekshe. 5 shumëzim 100 e barabart me 500. Te njësit matësesh ka një përdorim shumë të gjerë. Kur e kthejmë nga njësia me madhe matëse, tek një njësi me vogël, për shembul, 4 meter, duam të kthejmë në centimeter. 4 shumëzim 100 e barabart me 400 centimeter. 8 meter shumëzim 100 e barabart me 800 cm. Shohim, si e interpretojmë shumëzimin me 10 dhe 100 në tabelën e vendvlerave. Në tabelën e vendvlerave, dim që në klasën e thjesht ka 3 rende, njëshe, dhjetëshe, qindëshe. Në tabelën e misheve, një mishe, 10 mishe, 100 mishe. Po marim numrin 425. Si e paraqesim këtë numër në tabelën e vendvlerave? 5 njëshe, 2 dhjetëshe, 4 qindëshe. Që ndodhë kur këtë numër e shumëzojmë me 10? Regulli në tabelën e vendvlerave është ky. Të gjitha rendet kalojnë një kuti majtas, sepse një 0 ka 10-a. Atëherë, 5 nga njëshe, kthehet në dhjetëshe. 2 nga dhjetëshe, kthehet në qindëshe. 4 nga qindëshe, kthehet në mishe. Dhe tek njëshe të shënojmë një 0, pa prodhimi do tjetë 4250. Po kur shumëzojmë me 100, të gjitha rendet zhvendosen 2 kuti majtas. 5 ishte njëshe, do të nakaloj qindëshe. 2 ishte dhjetëshe, do të bëhet një mishe. 4 ishte qindëshe, do të bëhet 10 mishe. Pra, 425 shumëzim 100, 22500. Regula me përgjithshme që mund të mbani mund shumë mirë është, kur shumëzojmë një numër me 10, I shtojmë një 0 në fund këti numri. Kur shumëzojmë një numër me 100, I shtojmë 2 0 në fund numrit. Ku e zbatojmë shumëzimin me 10 dhe 100? Në kryerjen e veprimeve me mend, na ndihmon shumë regula e shumëzimit me 10 dhe 100. 219 shumëzim 10, pra, 2190, mjafton të shtojmë këtë numri 10. Po shumëzim 100, mjafton të shtojmë numri 20 dhe del 21900. Provojmë bashk. 366 shumëzim 10. I shtojmë 0, 3660. Po 209 shumëzim 100, I shtojmë 20, 20900. 470 shumëzim 10. Përsëri shtojmë 0, 4700. Po 200 shumëzim 10, I shtojmë 0, 2000. Në situata problemore të jetës së përditshme, një fletore kushton 100 lek. Sa lek do të kushtojnë 4 fletore? 4 shumëzim 100, 400 lek. Po 7 fletore? 7 shumëzim 100, 700 lek. Po 10 fletore? 10 shumëzim 100, 1000 lek. Në ushtrime të tilla, si për shembull, shkruaj si prodhime dhe më pas gjeji ato. Për shembull, 45 qindëshe. Çfarë veprimi do të bëjmë? 45 shumëzim 100, 4500. 20 qindëshe. 20 shumëzim 100 e barabart me 2000. 33 qindëshe. 33 shumëzim 100 e barabart me 3300. Shpesh hasim veprime me operatorët e një pas njëshëm, ku operatorët mund të jenë nga të katër veprimet e njohura, mbledhje, zbritje, shumëzim dhe pjestim. Për shembul, 5-a me anë të operatorit shumëzim 10, bëhet 50. 50-a me anë të operatorit shumëzim 10, bëhet 500. 509-a me anë të operatorit shumëzim 10, bëhet 5090. Në qoftë se ky numër I nënshtrohet një operatori minus 5000, do të dalë ndryshesa 90. 90-a i nënshtrohet një operatori tjetër, shumëzim 10, 900.
426, shumëzim 10, 4260. Në qoftë se I nënshtrohet operatorit minus 4000, 260, shumëzim 10, 2600, e kështu me radhë. Shkrimi I barazimeve nga të dhënat e përsëritura në një pohim dhe gjetja e vërtetësisë së këtij pohimi. Shembull, 10 fishi I 10 fishit të numrit 6 është 100 fishi I 6-s? Anën e majtë të barazimit e shkruajmë 10 shumëzim 10 shumëzim 6. Ana e djathtë të barazimit do të jetë 100 fishi I 6-s, pra 100 shumëzim 6. Prodhimi anës së majtë del 100 shumëzim 6 600. Prodhimi anës së djathtë del 100 shumëzim 6 600. Pra, këto dy pohime janë të vërteta. Në një rast tjetër, 10 fishi I 5 fishit të numrit 20 është sa 1000 fishi I 2-shit. Duke shtruar barazimet, anën e majtë 10 fishi I 5-s, shumëzim 20, do të dalë 1000. Ana tjetër, 1000 fishi I 2-shit do të dalë 2000. Ktu nuk kemi barazim. Pra, formohet një mosbarazim 1000 me vogël se 2000. Në këtë mësim u njohëm me shumëzimin me 10 dhe 100. Kujtojmë, kur shumëzojmë me 10, numrit I shtojmë 0. Kur shumëzojmë me 100, numrit I shtojmë 20. Pam zbatime të shumëzimit me 10 dhe 100 në jetën tonë të përditshme, pam veprime me operator të një pasnjëshëm. Ju do të punoni në libër dhe fletore pune për kace, temën shumëzimin e 10 me 10 dhe 100, ndërsa detyrë shtëpie, do të formuloni dy situata të shumëzimit të numrave treshifrorë me 10 dhe dy situata të shumëzimit të numrave treshifrorë me 100. Faleminderit, ditë të këndshme.